Asnjëri nuk largohet nga cirku im! Ha! Mirë se edhe në shtëpinë tënde të re, zoti Topi Leshator. Dhe bas që ke uri, ha? Kjo këtu është e qumësh. Kur ta pish këtë, do të rritesh, do të bësh i fortë dhe i madh. Ja ku është. Ups, pas kam harruar qaforën tënde. Kthem për pa bukurosh. Pës, ku je kotele? Wow! Po shiko si e bërë, zoti Topi Leshator? Kjo që nga e pasur me vitamina. Je gati të vendosësh qaforet? Wow, zoti Topi Leshator, nuk duhet të sillesh kështu. Duhet të jesh një macel shumë sociale. Macera të lahet, brapa do të thahet. Tani më mirë, le të vendosësh pak qaforën tënde tani. Wow! Sa elegancë që dukem kështu. Kjo është surpriza jote e radhës. Kova jote më rër. Tani bëj punën tënde. Pra, pasi ha, më kupton? E ti pra, ku ja lëshon bum e vjen era e keqe nga përpanica jote. Mirë pra, po ta tregoj. Duri du. Do bëm i mirë pasi të bëj duri. Tani bëj e ti. E po atëherë duhet të shkosh në obor. A do fish tani kotele vogël? Kotelja do të luaj. Tani, kjo është lodra më e fundit e teknologjisë të fundit për kafshë shtëpiake. Jo, zoti Topi Leshator, nxirr nga goja me njëherë Miushin. Dil për jashtë, Miush. Ha, bra. Ktheu atje. Ti? E shigon, të thashë do e nxirrja jashtë. Je bërë shumë i keq, zoti Topi Leshator. Nëse do një vend ku të gërvishtesh, ki gardhin jashtë. Dil nga ty, maçak! O, zot Kotele, ti po bësh qisharak. Do shta ke nevojë për dozën tënde. Tani, pickim. U larguan nga shtëpia. Unë jam një babaj të mërshëm. Kotelja ime e vogël, zoti Topi Leshator u rikthye. Sa i birë.